Në kuadër të përpjekjeve intenzive për rregullimin e infrastrukturës rrugore në qytet dhe jashtë atij, Komuna e Kostivarit këtë ditë filloi rregullimin e rrugës e cila shpihet në fshatin Turçan i Vogël. Për momentin, në këtë zonë është zgjeruar rruga, janë vendosur trotuare përkombësor dhe njëkohësisht rruga ndahet në dy korsi, kurse në mes të rrugës do të ketë gjelbrim që mos jetë gjithçka e betonizuar. Do të vendosin edhe shtylla ndriçimi që i kanë munguar deri tani kësaj lagje. Në ditët në vijim do të shtrohet shtresa e tamponit për të përfunduar me shtrimin e asfaltit, informojnë nga Komuna e Kostivarit. Investimi është i Komunës së Kostivarit nga buxheti i paraparë për vitin 2014 për infrastrukturën rrugore. Shtrimi dhe rregullimi i kësaj rruge padyshim që do të kontribuojë për qarkullim më të lehtë të qytetarëve në këtë zonë, e sidomos ndriçimi do ua lehtësoj lëvizjen banorëve gjatë natës. Me këtë investim, po ashtu banorët e kësaj lagje nuk duhet mendojnë më edhe për rrezikun që u kanosësh të automjeteve të tyre nga pluri dhe gropat godice. Banorët e kësaj zone thonë se fatmirësisht pas shumë vite sharres, më në fund kjo rrugë po shtrohet. Ata prapa kamerave nuk lën pas ironit për treguar gjendjen se si ka qenë kjo rrugë. Për ndërtimin e trotuareve përkëmësorët është angazhuar ndërmarrja Gartenbaucelli.